Shiko, është gjatë këtyre viteve ka pasur ulje dhe ngritje, ka pasur dhe momente shumë të mira. Unë mendoj që kur le të themi, të paktën në momente që unë nisa, në vitet 2000, ka pasur një etje, ka pasur më shumë njerëz që dëshironin të lexonin letërsi për teja saj klasike së dikushme. Ishte ai si thua, etja për të ren dhe për fat mirë në atë moment për etja dhe për librat, sepse etja për këtë të ren shpeshherë na çon edhe në rrugtime sikundër unë shikoj në këtë moment të caktuar që na çon në një vrap drejt sa gjërave që jo më doj mos duhen ngrënë se më që janë në treg. Por në atë moment të caktuar mendoj që pati një uri për libra, edhe po themi që nga 2000-shi edhe deri dhe 5 vjet, 6 vjet përpara. Ndërkohë që tani shikoj që ka lexohet shumë pak, për shkak të shumë gjërave. Unë nuk them sepse kjo është një moment i vështirë edhe për librin kudo. Libri gjithmonë, më thënë, ka një tkurje dhe bëhet gjithmonë më elitar. Domethënë bëhet gjithmonë më elitar, por në Shqipëri, për fat keq, ka humbur fare edhe ajo elita, nuk kam parasysh këtu njerëzit me para, kam parasysh elitën e mendimit. Edhe është një gjë që unë e konstatoj vazhdimisht, edhe e di se e konstatoj në mënyrë shumë duke perceptuar personalisht. Kam shumë pak njerëz me të cilët ndaj, mund të ndaj librat e mi. E vërteta është që ka lexues dhe ka lexues shumë të mirë, të cilët dhe njoh personalisht ata, edhe për shkak jo thjesht se njoh se i kam miq, se kam shumë pak miq që lexojnë tani, edhe kjo është një gjë e re. Dhe dhimbshme, por përmes rrjeteve sociale, domethënë duket pak e çuditshme, po unë përmes rrjeteve sociale arrit të kuptoj se duket sikur ajo ato rrjete sociale janë si përfaqësore, po shpeshherë arrit të kuptoj dhe arrit të gjej njerëz që vërtet i ndjekin edhe i lexojnë. Unë nuk them që nuk ka lexues, ka lexues, edhe do vazhdoj të ketë.